në komunikimin së bashku, vjen programi Shtypi i Ditës dhe ju. Shohim pak edhe temën e ditës edhe mënyrën se si është votuar deri më tani në sondazh. Pra, e theksoj, do të flasim pak për dhënat personale që i kanë forcat politike të një pjesë të mirë qytetarëve, ose të paktën këtu për kryeqytetin, apo edhe ata që janë quajtur si patronazhist, pra persona brenda forcave politike që kanë njohuri ose hamësojnë për bindjet politike të qytetarëve. Ne ju pyesim drejt për drejt, a është i pranueshëm për ju fakti që partitë politike kanë apo zotrojnë të dhënat tuaja personale. Deri në këto momente janë 611 vota në sondazh, 38.6% thonë që po. Le të themi është i pranueshëm edhe ky fakt që forcat politike zotrojnë dhënat personale të qytetarëve. 51.6% thonë që jo, edhe një pjesë e mirë, një pjesë e madhe tek 10% që thonë nuk ka mendim, ndoshta nuk u intereson shumë kjo çështje ose nuk e kanë një opinion të qartë. Vjoni të votoni në sondazh.tv, ne do të marrim komunikimin telefonatën e parë në studio. Mirëmëngjes, përshëndetje. Urdhëroni, përshëndetje. Mirëmëngjes. Uleni pak zënin e televizorit edhe ju dëgjoj shumë mirë. Absolutisht nuk jam dakord që dikush të di të dhënat e mia personale. Ishte vetëm sistemi terrorist, komunist, marxist, leninist, që neve na vendosin për gjus, ne të përndekë politikë në përshpia. Edhe sot e kësa dite, sondon regjimi terrorist, komunist, me në krye kriminelin e blokut u dhe eksave e dvinë Krisaq Rama. Zëtri, Rama dje në zori vetë numrin e kartës ID. Kjo thë është skana i rëndësit madhe dhe, numri kartës identitetit që është një dhënë personale, të vetën a jetë e ledzoj vetë, dje. Nuk e di si e komentoni, po. Unë e komentoj kështu. Neve nuk u tremëm nga hordhit, nuk u tremëm zotri. Unë jam 77 vjetë, të kam thënë dhe herë tjetër. Neve nuk u tremëm nga hordhit terroristët komunistët e në Verhoxhës dhe jo nga këta spurdhjakët, që thotë presidenti jo një dashër. Unë, për unë jam për para presidentit, i cili është një advetar, i cili nuk përnon padresin, nuk përnon pasigurin, nuk përnon vazhvrin, nuk përnon zdo gjë që sundon në Shqipëri sot me në krye kriminelin Edvin Krisaq Rama. Unë uroj që 26 prilli të largoj kriminelin dhe Shqipëria të ndodhet pa një jundu shtarake të Edvin Krisaq Ramës. Okej, mirë zotri. Dakor, të falenderoj, të përshëndes për telefonatën, të lutem që të kemë si të marim tira mendime opinione, a është i pranoshëm për ju përdorimi dhënave personale nga partit politike, pra le temi nga një partit politike, por paka shumë e kanë bërë forcet politike diçka të tilë. Përshëndetje. Mirëmëngjes, përshëndetje. Mirëmëngjes. Shiko, Hamdi, po? Ky televizor ju është një televizor shumë i çuditshëm. Duke fillu që nga të sondajet që jipni në favor të këti kësaj qeverie me demek, sepse normale që a i përnari këti televizorni dhe juj me miliona euro, por nuk të flisja shumë për këta. Zotri, do t'ilje në diqka tjetër. Zotri, do të sharoje pak me dëgjon pak. Me njarje, në falë, lidhe me njarje në Kavajës. Po, më thuaj, kishim dje diskutim. Personi për cilët qëlloj me armë, është një njëri i afërt i kryetarit bashkis dhe mirë një qoni gazetar dhe shikoni që tendrët e bashkis i ka ky duke fillu këto të gjelbrimit dhe dhe shikoni dhe afera tjera korruptive. Që që ky kryetar bashkije që ka Kavaja ka vetëm 8 klas shkollë. A i nuk e ka po shkollë në mesme zëtri e jemë të lartën, pra nivelli atit është nën mesatar dhe ky mledhë rëvetës këtë loj kategorie. Pra, mos dali Rama dhe të thot, shiko sepse ne i di mirë të gjëra, pa logarit për zjedhje, me gjithate këve 4 dit jetë ka. Sepse këtë nuk ka asë shansë, probabiliteti këtë i di fitore është 0, pa mërësish që këtë i gjithë sondajët, i ka të blera, duke fillu që nga këtë juj, e ditë të i funit. Zotri, nuk ka një sondajë, shiko. Zotri, sondajë vërdetohet, të lutem. Në kod disa sondajë nga Slovenia, Greqia, sondajë vërdetohet me 25 prill, pra.
Me 25 prill vërtetohen sondazhet. Tani 25 prill do shikosh me 26 do të marrën ty dhe ky do të jetë 10, ky do të ruaj 10, 10 surrelit ose zotni. Okej. Okay. Siç iku Trump i ruajti. Mirë, dakor, të falenderoj, përshëndes për telefonatën. Është hapësira, është mundësi të telefononi dhe shprehni mendimin tuaj, domun nuk i kuptoj disa disa lloj analizash apo diskutimesh edhe çështje të tjera. A është pranuar shëmbëriu përdorimi i dënave personale nga partitë politike? Përshëndetje. Mirëmëngjes, përshëndetje. Ku më duhet mesazhin flasim këtu për televizorin? Zotri, përshëndetje. Këta që flasin për këtë televizion, këta nuk po lënë më pas anë edhe ti, ti po e dëgjon. Urdo? Këta që flasin për këtë televizion, këta nuk po lënë më pas anë edhe ti po e dëgjon. Unë jam këtu për të dëgjuar mendimin, shqetësimin e gjithë secilit, çdo mendim që ka, po më takon të jap dhe një sqarim atëherë kur mendoj se nuk e kanë të drejtë. Më thuaj, Nëse pasat edhe 78 deputet, kaq. Sa merr PS-ja? 78. Po për këtë çështjen e përdorimit të dhënave personale, këto patronazhistë etj etj që dikush më shumë, dikush më pak e nga bërë çdo forcë politike. Ke në një opinion të shqetson? Po, ato janë, do dhe të kota kërë dhe nuk shkërë. E putë, se kërë dhe putë, hodhe një kurë, një putam në lume dhe po bërë të ashtë putat dhirë. Mhm. Okej. Mirë, më dakord, të falenderoj për telefonatën. Ecim më tej, presim një tjetër opinion, por shohim edhe rezultatin e sondazhit pra herë pas here për të rikujtuar pra për çfarë diskutojmë dhe për mënyrën se si është votuar. Gjithë nga ata që votojnë në sondazh.tv, pra gjitha mendimet që jepen në studio nuk pasqyrohen në sondazh. Në sondazh pasqyrohen vetëm vota e tyre që klikojnë në sondazh.tv edhe e japin mendimin e tyre ose zgjedhin një alternativë. A ju shqetson ose a ju duhet i pranueshëm përdorimi dënave personale nga forcat politike? 622 vota deri në këtë moment, 38.7% thonë që po, pra le të themi duket ose është i pranueshëm përdorimi i dënave nga forcat politike. 51.4% thonë që jo, nuk është i pranueshëm përdorimi i dënave personale nga partitë politike dhe gati 10% kanë zgjedhur alternativën nuk kam mendim. Përshëndetje, mirëmëngjesi. Mirëmëngjes, të dëgjoj shumë mirë, më thuaj, cilë është opinioni juaj? Më duken si të tepruar ato, jo, shiten, jo, blien, jo, qënë dhe u dalike. Po? Këto, mendoj unë se janë tëra për të justifikuar ato umbje në radhës. Po? Nësa këto, daba dëza, di unë qarë drejqin ju thonë, këto i kanë marrë dhe i cili ka fizin e vetore, i kanë marrë nga fizja dhe patronazhet e, pas da një pjesë skandale dhe edhe që në kone e nishanit, lullbash, i kanë njëzit, i kanë në do. Mm-hmm. Po është normalet, duke të pranushme që letemi një forcë politike, cila do shoftë? Ka një problem, se i cili, ore, shumë a pak, në çdo vend i di se i cili tit ka kraun e vetët të, ore, dihet kjo punë. Mm-hmm. Edhe janë të identifikuar, pa me edhe sondazhet, ja, janë të sakte dhe nuk janë asë qitur asë blerë, si që flasë një pjesë. Mm-hmm. Si parashikon këto ditë mbeturat fushatës, apo si parashikon edhe të djelen, pra zgjedhjet? Kotë po mundohë, kotë të abelitisi. Asë gjë nuk do këtë. Mm-hmm. Okej. Okay. Mirë, të përshëndes, të falenderoj për telefonatën, marim tjetër opinion në studio, flasim për dënat personale. Përshëndetje. Përshëndetje. Mirë se vini në programën, ju dëgjoj shumë mirë. Cili është opinioni juaj? Alo. Ju dëgjoj shumë mirë. Po, flas në Shkodrën. Kënaqësi, mirë se vini në program. Faleminderit. Ju lidhën. Sa për opinionin për temën e ditës, desha të them që a e ka të fitume dhe nuk diskutohet Partia Socialiste. A dhe meriton fitoren. Pse me ndonë shtu? Se për qa pa i dirama, nuk e kishte ba asë një kryminisër në botë. Po?
Menoj sepse, unë jam emigrante, jetoj në Itali dhe kur ka ra tërmetin lakula, halata njërës janë jashtë, edhe nuk, janë, nuk i ka bo shtetja lashtë pijatë. Kurse ky popull, këtyne që ju novi kja fatkesinë atyrore, tja din për falemnes shumë kryministrit Edi Rama, që i për i fut një shpia brena vitit, brena i vitit e pak. Nuk mendon, ka, ba, nuk mendon se ka bërë detyren, apo e quan... Ja, nuk ka bërë detyren, as i thjetë shpijin, me ta nërtu shteti duhet me keni sigurume. Po? Kë i pas shpia atë, që janë kënë dëbame dhe jashtë avijave të verdha, pa jashtë arregullat si që unë shteti, edhe nuk i ka marë parasysh, edhe për i banë tana. Ka, inaguraj aeroportin Kuks, tjetë i apet në Vlorë, spitalin Firi, që danë kë popullë mërë. Zonjë... Ma në kena ranë gjensin Shkodër që ka kënë qytet problematik, s'ki pas ku me dalë në rrugë, natën. Zonjë, si të shdukur fushata, si qëfar të ka bërë më shumë për shtypje dhe qëfar prejtë të djelen? Nata me ditë me dy partinat kryesores atë të LSI-së nuk e një heqë, po si nata me ditë, Edi Rama ka majtë fushat europiane. Me regula jashtë standardeve europiane, me distance me gjitha. Okay. Nuk kam që me thonë, i uroj suksese. Dekord, mirë të falenderoj, të përshëndes për telefonatën, edhe me ndimisht në mësë bashku në studio. Në ndishtë një edhe në përmjet rrjeteve sociale, në faqin zyrtare të Report Televizion në Facebook, nëse nuk keni mësit në ndishtë në përmjet ekranit televizorit, në live stream në ndishtë një programin, pra njësoj si kur të ishit pare ekranit televizorit, gjithmonë besoj në përmjet një smartphone. Përshëndetje, mirë më gjesi. Gjesi. Të gjithë shumë mirë, cilë është opinioni juaj? Unë mendoj se Edi Rama me datë 26 shkoj të rujë dhitë, si tha i kolegu për para, se kam i to dhijun për qitë të më kruj, e në të vitë mi blenë të rujë dhitë me datë 26, a shmirë ka punu. Po, di Rama, di ta bëj një gjë tjela, po se së shkollaj? Po, e di, pa thujte në anë televizorit, thuj, kishë një një më kruj për veshit të dhi, thuj, edhe gomarë, thuj, në mejë, thuj, shkobli, thuj, një rrugë, një si gjashtë. Si të shdukur fushata, si të shdukur fushata elektorale? Fushata elektorale, ma kesh s'ka, ma popri, ma fukarar nuk e ku me gjithë popin. Po? Edhe ato zonat personale që kanë dalë, e nuk është mirë, si s'ka pëse me dalë zonat personale, ato e në vetë kohën e në berhoqës, ato s'pion lishit. E kanë bërë, e bëjnë gjitha forset politike paka shumë, a? Le temi jo të vijemi vetëm njërës. Në qofë se bëjnë gjitha forset politike, atëherë s'ka hi komunizmi më Shqipëri. Okej. Okay. Mirë të falenderojt, përshëndes. A, të lutëm shumë. Të përshëndes për telefonatën, marim një tjetër opinion në studio, vionit bëni pjesë e programit, duke telefonuar pra në numërin e zakonshëm që kemi në ekran. A i duke të pranueshëm përdorimit dënave personale nga partit politike, kjo ka qënë tem diskrimi prej disa ditësh, apo dhe qështja e patronazhistëve, disa personave që përcaktohen nga partit politike, PS, PD, janë paka shumë edhe konfirmuara, ndoshta LSI e bëndi qka tjilë, i cili pra raporton në parti bindjen tuaj politike. Kjo ka qenë për këtu në Tiranë në pjesën më të madhe. Përshëndetja! Si. Mirë më gjësi. Këto të dënat personale të individve të ndryshme shu, për mua nuk kanë asë një rëndësi fare, zdo që djetë për deri sa kemi vënë gishtin në kartën e identitetit, po? Dhe jemi të verifikushëm, për deri sa kemi dhe numrat e telefonit tonë për banga gjithandej, ku jemi të punësuar, janë të dukshme. Jo, thjesht fakti që, shiko, në shtetë ti i ketë dënat, në tatime, në sigurime, dire tjerë, thjesht fakti që i përdorim partit. Partit, duhet kemë punë apo jo, kjo është ideja. Partit unë politike. Unë po të temë si dhe po deshe mbaje dhe numurin, mund të nëzirë dhe një numur që më ka arru vetëm një sirje nga Partia Demokratike, që më ka thënë voto për dënë, unë nuk mund të temë se për këtë do votoj, edhe i kam thënë troq tekstualisht, mos të heqë pik dhe presje, do votoj a i thash, në qovë se do të kishit muqin në Gjirokastër deputet, do të votoj a i thash. Por, bindjet e mija i përforcojnë dhe këto për dëja e këto për ato që shojnë për këta të klani, të stopje dhe këto,
Nuk ka asë një rëndësi, djetë që vota do vej atje ku e kam unë si qytetar dhe nuk mund të them se ku do të hes. Do vete të votoj, familjarisht, janë 5 vota, do të hes atje ku dua unë. Dhe a i le ti marri jo të dhënat, po të marri dhe grupin e gjaku dhe qfar të doj. Dhe kam një shqetësim të madhë, jo shqetësim, e kupton, se së më rëndon fare fundi-fundit, po, që si do reagojnë humësit, në datën 27-28, dua që ditën e pëmte, në qofse fjala e fundit e fushatës elektorale, do t'i pranojnë rezultatet apo jo, ta di populli publikisht. Po më duket, mund t'a bëj një pjetje shu dhe të më sjarosh për, jo, shumë të vogël, për dëja, mos është kjo e ishë Bamir Topit? Po, po, Bamir Topit dhe do rejshen. Ajo është, e, dhe ti, Salisheu, Salisheu, po, Salisheu, po, Salisheu, Bamir Topi dhe Doreshin. Bravo, faleminderit presidentit që mbrojti kullën e prostitucionit. Vajti në zori policët dhe mbrojti kullën e prostitucionit. Ki është presidenti, kjo është opozita dhe ngjirat e tire. Faleminderit. Zotri, po kënoj pjetje bëma. E fundit fare, thjesht më ngeli me rak që the do të votoja për dënë, po të kishte kandidat Muçi në Gjirokastër. Kush është ky Muçi? Muçi është një që mban atë fushën e stadiumit të Gjirokastrës. A që kujdeset për fushën e stadiumit? E, kujdeset. Është më i miri nga të gjithë këta të... Se shikoj këtu nga e djata kanë vënë ati që e kanë marë universitetin, ajo biokimia e universitetit të Gjirokastrës ka bënë rëngjen në kuadrot të larta. Okej, okej. Mirë, të falenderoj. Drejtor, drejtor, mbi drejtor dhe... Shko, ore... Ka dhe fakte që ke në komisariate që s'kanë bërë asë të vjeçare, më e kanë lënë në mes, më po të avem të njerisht, dhe të më, mund t'jap edhe emra, okay, kurdo që të ngrije të ma kërkoj, mund t'jap në sirin tëndë dhe të balafajemi, që ka marrë shkollën e lartë pa bërë të vjeçaren 100%, pa lemë të mes me gjithbet t'jallë pare. Okej, okay, mirë të falenderojt, përshëndes për telefonatën, edhe mendimi që ndamë së bashku në studio, ledhemi për këto qështit fushatës elektorale, apo edhe për zgjedhjet e 25 prillit. Përshëndetje, marim tjetër opinion. Me këtë të dhenat këto, nuk është mirë, nuk është drejt, po mua si qytetar nuk më prish punë fare, se leti marim të dhenat e mija, unë për këtë votoj, unë e deklaroj hapur, kështë që është nevoja të mbajnë këta kartën timit të identitetit, dersa aty nuk shënohet numri logarisë bankare të njerëzve, së përbën në një kushtetisë çfarë. Po? Jam dhe akord me këta parafolësit, këj kryeministre kam bushur kupën, nuk e qasë i presi atyre që thanë ata parafolësit, e kam bushur kupën, dhe unë në 25 do votoj kundër këti kryeministri, vota ime dhja drësh për Lulzim Bashën, po nuk jam dhe akord me një diçka, po, që nga e djatha që rehabilitojnë i birmetën, krye hajdutin, në qo se ka të pasur në këtë bot, në qo se ka të pasur rëtet në këtë bot, më të pasurit janë Edi Rama, Ilir Meta, pasaj vjen Trumpi. Pra Trumpi është i treti, e? Trumpi vjen i treti pas këtyre, se këta ja kanë zhëruar në këti popli. Ardi mire, kjo Edi Rama që nga 2013, dërë tani, ka vjedhur sasaj ka dashkjefi. Po para 2013, ja ka zhëruar në këti popli Ilir Meta. Nuk la gjë, dhe nga e djatha ka nardhur akuzat për vjedhën e Floririt Krapës. Dhe sot e djatha mua ma rehabiliton këtë krye hajdut. Që grua së tia, ushqimi maseve i vjen me post nga Italia. Logaritë e shfarë lukë si jetojnë këta. Emigrantët në Greqi, po ju lërojt nena atje për 5 lek, që të mbajnë familjen e tyre, të mbajnë edhe njerëzit që kanë këtu. Kurse i lirë meta me Edi Ramën më 5 miliarda euro këtu, pa punuar. Të vetë me punë që kam bërë këta, kam futur këti popë nga mbrapa krave gjithmonë, 30 vjetë. Këtë punë kam bërë këta dhe janë shpërblujer me miliarda euro. Dhe në qofse e djatha, unë i djatha jam, dhe e thash dhe njerë, do votoj Lulzim Bashën, po në qofse e djatha, rehabiliton Ilir Meta, unë nuk jam dakord su. Okej, mirë. Ty hajdut. Të falenderoj për shëndes për telefonatën, kuptova edhe mendimin apo letemi edhe irritimin tuaj. Të përshëndes dhe jemi pritur, presim të tjera opinione, shumë pak edhe rezultatin e sondajit, në fakt, diskutojmë për betimi një qështje, një tematik që prej disa ditësh zjenë edhe në klasën politike shqiptare,
të dhënat personale apo këto patronazhistë, siç janë quajtur, që e kanë bërë forcat politike. U zbulua fillimisht një databazë e Partisë Socialiste, por edhe ne kemi zbuluar që në të njëjtën mënyrë me patronazhistë dhe me të gjitha dhënat ka funksionuar edhe Partia Demokratike. Ne ju pyesim pra, a është i pranueshëm për ju përdorimi i dhënave personale nga partitë politike, pra nga një parti politike, cila do të qoftë ajo? 637 vota janë deri në këtë moment, 38.1% thonë që po, është i pranueshëm, nuk e kanë problem që partitë politike të përdorin të dhënat e tyre. 50% thonë që jo, nuk është i pranueshëm dhe nuk duan që partitë politike të përdorin dhënat e tyre personale apo bindjet politike. Dhe tek 10% që i numri konsiderueshëm kanë zgjedhur alternativën, nuk kanë mendim. Përshëndetje, mirëmëngjesi, marrim një tjetër opinion. Urdhëroni, përshëndetje. Mirëmëngjesi, vioni të votoni në sondazh.tv, edhe kësoj në ndishtë edhe në përmjet rrjeteve sociale. Mirëmëngjesi. Përshëndetje. Presim pak, urdhëroni. Përshëndetje. Përshëndetje. Ju urojm shëndet. Si gazetari që jeni, po. Një gazetar i nderuar. Atëherë, unë po thush, bën herë e dytë që të marr, i herë ngushtë edhe i herë tani. Okej, okay, kënaqësi, kënaqësi. Je i mirëpritur, kur të kesh dëshirë, je i mirëpritur. Për sa i përket temës ditës, po. Mirë nuk është. Mm-hmm. Të merren dhënat personale nga partitë politike. Por, ku i nuk i prish punë kjo? Se dhënat dhe numrat e telefonit i ka çdo bankë, çdo institucion, e shumë... Po? Përsa i përket zgjedhjeve, është një ndryshim si nata me ditën. Fushatën që bën Luli me fushatën që bën Edi Rama. Unë nuk jam mas një krahu politik, nuk më intereson, se nuk jetoj këtu, jetoj në Itali. Mm-hmm. Po, është një ndryshimi madhë, që kohet një rëmuje madhe me të smuni që është në gjira të njërës, zote e rujtë këtë popullë. Çfarë bën shumë përshtypje, nuk e di, je në Shqipëri, këto ditë je në Itali, ke ndërmendur të zhvotosh apo jo, pavarësisht se duhet bësh 2 javë karantinë nëse vjen në Shqipëri. Jo, jo, nga Italia jo, mos gabon, nga Greqia po. Nga Italia u bën 10 ditë që kam ardhur. Ë, ke ardhur po. Nëse nga Italia nuk duhet bëje, nuk bën karantinë. Ata që vijnë nga Greqia dhe nga Maqedonia e Veriut bëjnë karantinë. Jo, jo, kam ardhur nga Italia. Nga Italia. Mhm. Për sa i përket un për vetë timi i bëj thirrje këtij populli. Po. Që, o popull, mos e ktheni këtë vend mbrapa. Ecni përpara. Mm-hmm. Mos e votoni Ilir Meto. Mos e votoni Hajdut. Mos e votoni Luli. Luli, unë thash, nuk i përkas partisë. Luli është një person që ka, i ka dhënë ato, është pa, është vërtetuar nga populli, ka provuar 3 poste ministrore. Po? Ka provuar Bashkinë e Tiranës. Nuk inauguroj një qerve të rejë nuk inauguroj. Mm-hmm. Një qerve të kishtë vonë prej shëritin, futën kalamojt menët. Okay. Përsa i përket Ilirit, e Monikos, ato që flasin për që i për njërës digën, Levizja Ilirit është në gjithdo vend botës, Levizja Demokratike, një ju ka drejt Levizja, aty ku gjenë më mirë, nuk është në i gjohë e mapët. Ajo, bon thirrje që ikon, po kalamojt e vetë ku iko, e din ajo që në Londër, duhen 14.000 pant për të majtë një fëmijë. Ajo ka 3. Ej, ku i merë parat ajo? Ok. Mirë, unë të falenderoj, të përshëndes për telefonatën, të uroj çdo të mirë, edhe të uroj praj që edhe një Itali, ku jeton edhe punon, paga shumë, të kesh një situatë normale dhe të jesh mirë edhe me situatën e pandemisë apo edhe me çështjet familjare dhe me punën. Ne presim një tjetër opinion, kemi gjithë hapësirën e nevojshme në dispozicion për të marrë tjera mendime dhe opinione, flasim për përdorimin e dhënave personale nga partitë politike, ju duket apo jo e pranueshme kjo çështje e patronazhistëve, ju shqetëson apo nuk ju shqetëson? Edhe mund diskutojmë për fushatën elektorale pra këto ditë fundit. Të dielën sot më kurrë, të dielën do të shkojmë gjithë votojmë. Përshëndetje. Alo, përshëndetje. Mirëmëngjesi, mirë se vini në program. Mirëmëngjesi, zotëri, po.
Tu në vendin tonë, zoti, gjëzëtarë. Po? E kam mëjtë servilizmi, paftërsia, idete komuniste janë njallë, jashtë zakonisht, sepse sistemi vetë i njalli, këtë ide, ide që shpifër. Hajdo të leko, tëna gjanat më të ullëta që mund të egzistojnë, o njallën, një të tëtë vjetë, kënë kënë edhe ma për para, pa si damas i të tëtë vjetë janë, përqam janë në mes një tjetër, e futi këtë popo e dekret e kret. Po? Edhe të flasin disa persona këto, ta gjithë servila, gjithë janë servila, servila ose janë punësumë një epikotës janë të edhe, edhe popo e... Ne, zëtri, nuk kemi pëse të ofendojmë njëri tjetëri, mund të më thua shmendimin të uaj edhe... Për ke? Jo, nuk kemi pse të ofendojmë dhe të etiketojmë njëri tjetër. Ja, nuk jam, jo të lutem, ja, nuk jam, unë jam të thanë që gjithë. Sa për, a dinë që i funksionën, kja puna e partave të identitetit, a dinë që i funksionën, ata stegajonë të se i kena gjithë, këtu i kena. Ma thuaj. Këtu në përdojnë, për dit i kena, vini në i kërkojnë. Po, ma thuaj. Një përfajsu si përsës, bëj shemëll, që është i punë shumë dikon, i kërkohet nga kryetari i partisë, ose nga aty qenëra, që me gjithë 50 emra, gjithdo punojës që punojnë në institucion, i kërkohet me gjithdo kusht, partë e identitetit, numëri telefonit, gjitha dhanat, mi pas, se zbën, ose, i kja është gjithë problemi, ty në gjanave që thashën ma për para, paftërsia, servileku, presioni i bambi, i njerëzve që punojnë punë në për institucione, është komplet, jeshtë të në norëve demokratisë, zoti gazetarë. Po, këtë gjë e bëjnë... Bota talët me ne me këta gjana që linë. Zotri, këtë gjë e bëjnë gjitha forësat politike, këta që kërkojnë një listë, si qëtonë ju me 15 emre të tjera, apo e bëjnë ka vetëm një forës politike? Kush e bëjnë këtë? Në përgjithsi e bëjnë gjitha. Okej, e pra. O zot i gazetarë, një gjësja problemi. Sepse, tu është problemi si ka një balans, ka një kanarë, si thëjmë na. Kush e bëjnë marë shumë? Dakor. Jo se bëjnë mirë. O zot i gazetarë, të lutëm. Një gjë zot i gazetarë. Orna? Jo se bëjnë mirë që bëjnë një gjë tillë, ë? Ja, asë pak mirë, shqip jam të thanë. Por, a dikush e banë këtë punë? Zakonisht e djathta nuk e banë këtë punë. Asë nuk pakun pare për, se këtu jena, asë blenë pare. Këtu, a dikush e banë? Një njërën që ka pare, ka biznes, për shemë, si Tom Doqi, Gënqela. Këta bëjnë, mërë zëtni. Këta bëjnë, një dë persona në Shkodër që i marrin, që i marrin votat, pa folë një herë në parlament. Qëfar turbit, mërë. Një, po, kjo qështja listave më shumë mund t'i shkoj për 7 atyre partive që kanë qënë apo janë në pushtet, me votën e administratës e tjere tjere. O, zëtni, unë janë të folë për partinë pushtet, ashtë partia që i manë në nësjetë o këta persona, zëtni, i ka manë edhe i manë. I manë vetë në nësjetë, se i duhet. Jo thjesht kjo është tani duhet në pushtet, pikar, e? Ba, deni, o, jo, si jo mërë? Po, zëtri, të që? Jo mërë, në deputeti, për që zhjil nga populli? Për që halët e poplit, me që zanin e poplit në parlament? Pa tjetër, për këtë zhjil e poplit, për jo me vjallë, mërë, jo me vjallë që kanë bërë, që bërë që mërë. Ta pagujnë pare për me vjellë, petë një ta pare i marrin 5-4 fish. Kus e bënë këtë punë? E majta, edhe 5 partia LSI-ja ka bënë këtë punë. Asë i herë e djallë, asë i ka bënë këtë punë. Kur? Dekord, mirë. Mirë, të falenderojtë. Përshëndes për telefonatën. Kemi mundësi që të marrim tjera mendime dhe tjera opinione. Në ndishtë një përmjet rrjeteve sociale. Edhe votoni në sondazh.tv. Gjithmonë pra le themi bëni pjesë e programit edhe në ato lloj formash, nëse nuk arrini dot që të kapni linjën e telefonit. Përshëndetje. Flasim pra për përdorimin e dhënave personale nga partitë politike, është apo e pranueshme ju shqetëson apo jo? Ju lutem uleni pak zërin e televizorit, ule pak zërin e televizorit se të dëgjoj shumë. Ureshnet një herë.
Edhe unë të rojë shëndet. Alo. Po ullë zërë, jo, së mund të komunikojmë ndot, po ullë zërë në televizorit. E kam pikë për, alo. Po, tashmë jemi shumë okej. Të rojë shëndet. Edhe unë të rojë të një të njërë, më thuaj. Unë jam, se ke ullë zërë në televizorit. Jam një një gjus i regull të emisioneve të uja. Nuk e ke ullur zërin e televizorit, të lutem. Nuk komunikojmë do të kështu, asun së të gjoj, do të jo më teleshikuesi. Një sekund. Ullë zërin e televizorit. Hajde, po të pres. Alo. Përshëndetje. Përshëndetje, përsa i përket temës ditës, tema ditës për mu nuk ka si lërë shqetësimi. Gjithë partitë politike në prakë pushatash pëndojnë me të drejtë, me të pa drejtë, se dikush futet me vjell, dikush futet me drejtë zotit, se jetë gjithë deputet që janë në parlament, janë hajduta. Po? Aty ka shumë hajduta, po nuk janë hajduta. Me drejtë zotit punojnë, asë problem nuk ka, unë jam një votus i mojt, apo i djath nuk ka rëndësi, unë shkaj e votaj, kam dojnë në teme, mu nuk ma kontrolën kush të kotinja e fshet. Po? Edhe, për mu nuk ka që le rëndësi, për mu rëndësi ka, rëndësi ka që fushatat bëndë nërshme. Mm-hmm. Për mu rëndësi ka. Nëllje e vrasjen ka voj. Jo, plagosje. Nëse atë vrasjen ka voj, tjallon policisë shtetit, tjallon spakut, ta distrin drejtësia. Shpun ka, për shemull, Edi Rama me dalë me bëndë e kjeratat. Tjallon mërhis në fund vetë. Ato kanë bëllë, ave jonë dy persona, i ka pështet, i ka policia, bon, i ko dhe kjo pjesë. Pjesa tjetër, tonë telefonusit, si telefonun ty, të tonë e kanë përmene emin e Ilir Metës. Ilir Metës me a përmene emin një rritit menja, sa i kujten sa abon së këndërbëll. Po, aje, të tonë i kanë thonë hajdut, po aje është një kry hajdut, sa i vjedhë me të tonë. Unë nuk e di si ka ftyraj, si ka ftyraj me dëllë para njerëzve me kërku, me mërët kushtetutën, kur aj nuk kalu në zhënë pa bonë në Shqipëni. Okay. Ka kalu majtas, ka kalu djathas, ka kalu lumin për veti aj, edhe iku i liri. Edhe aj, kur arrin dhe në atë mosi një shqiptar, familjën e ka të shenjtë. Edhe thotë unë jam ndame me grunë për politikë, thotë. Për këtë tjerë, dhëtë, bukëruja ka punë në vetë, edhe i ku dhe problemi, e ka marrë atë në presidencë, ka marrë njerëzit matë ullë, si mund të ketë Shqipëria, shqiftin e shëmësi pensit, si me të në lojët e partive, kur ka edhe është me vjellë, që kur ka qenë drejtor policie në Dibër. Nuk i dhe në gjonë të krëmi, u shuku në krëmit, nuk i dhe në gjonë, u ertën të emergjensa civile, e ka bo emergjena civile, kam se njerë me zhidi problem të eminun, emergjena civile ishin në të njërë që zhërët e kooperativës kanë qenë të mira, se okay. I kam të vjetën, e kështë e bo emergjena civile privatizu, të shi. Dakor, të lutëm të falenderojt, përshëndes për telefonatën, edhe me ndimisht në studio, sa më shkurt mundohemi në mënyrë të kemë si të marim, sa më shumë opinione edhe mendime. Për shëndetje, flasim për përdorimin e dhënave personale nga partitë politike, është e pranueshme, nuk është e pranueshme, ju shqetëson apo nuk ju shqetëson, apo dhe kjo çështja e patronazhistëve. Për shëndetje, mirëmëngjes. Ka 8 vjet që dëgjoj këtu në televizorin tuaj, Ilir Meta është hajdut, ka vjedhur Florinë, ka vjedhur këtë, Basha ka vjedhur 200 milion euro, po mirë, këta këtë prokuroj përgjithshëm, i dëgjon këto akuza që bën populli. Po? Pse nuk merët, po merët një njeri për një cigare asash edhe ytë sulen të gjithë policia dhe edhe prokuroria. Po ka të ditë, po jepin një shpegim këti populli. O shqiptarë, këtë person nuk ka vjedhur, se po të kishte vjedhur, ishte futur burg. Kështu që prejau një rrugën këtyre njëzve që kanë 8 vjetë, këtë Ilir Meta është të këtile, Basha është të këtile, oren qëpë se ka vjedhur. Po i që më nga president, po një ajdut lini president, një ajdut mundohet të vini të betë kreministër. Po jepi më i shpegim të popullit, ka vjedhur apo jo? Po, jo.
Deshalin diçka që gjodha të emigranti nga Italia, nga ishte Izotria. Po, nga Italia, do në jeton dhe punon dhe një dhe, po ishte në Shqipëria. Izotria është i punë e na i prashit që të është e punë punë atë dite vetrit e Istanbul. Edhe aju që nga Italia në flet. Ato ndima Izotri që i të ashtu për këto tërmeti që po bëhet. Ato lek i ka dhenë bashkimi evropian i dha 1 miliard e 300 milion euro për tërmeti. Duke ditur që kohën e Verogjës, e në Verogja për 2 muaj, 3 muaj, kur atë tërmeti i puti burt me forcat e tia, i për i këto gjerë i puti brenda në shtëpia. A pasaj të atë izotris nga Italia. Sa e kene një orë që punon të izotri atë në Itali? Edhe në Gjermania i ka 8 euro orën, nërsa në këtu 8 euro në ditë, edhe në qësë të gjesh punë. Pra nda i të atë izotris, kur është aqë mirë këtu, hajde, shkëputur, hajde rjeton këtu Shqipri në vendin tent. Çdo atiti, guri i rendëve në vetë, dhe ti, adi këtu me që jetojnë ka që mirë. Edhe okay. Ta shikosh atë, se si jetojnë këtu. Ok, mirë, zëtëri, dakord, shëndes për telefonatën. Faleminderit. Shumë pak rezultatin e sondajit, edhe do të vjojmë me të tira komunikime. Vjojmë e pyetur pra, a ju duket e pranueshme, ose a është e pranueshme për ju, përdorimi dhënave personale nga partitë politike. Janë dhe në këto momente 666 vota, 38.1% thonë që po, le themi ju duket e pranueshme, apo nuk i shqetson fakti që partitë politike mund përdorin dhënat personale, 52.4% thonë që jo, që nuk është e pranueshme diçka e tillë, edhe 9.5% për gati 10% kanë zgjedhur alternativën, nuk kam mendim, nuk duan të shprehen apo të prononcohen për diçka të tillë që është një zhvillim që prej ditësh ka ndezur edhe skenën politike. Mirëmëngjes, përshëndetje. Urdhëroni, përshëndetje. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi. Të dëgjoj shumë mirë, cili është opinioni juaj? A jeni mirë? Në përgjithësi mirë, ju si jeni? Faleminderit. Më thuaj. Po. Ju lutem shumë na vjen këtu telefonat rar po rar. Edhe pa nështë një frikin e e se Allah, nuk e di ku që i gjallon të numër telefoni, edhe nga thoni që për që partije, nga provokojnë, edhe ojë thosh i dresi, thosh, ojë sekret, edhe keni bogabim, ku e keni gjithë këtë numër telefoni, sepse ka njësi që jenë me biznes, ka njësi që jenë me makinë, ka kështu nështë një frikin, me thonë drejtë, edhe për spitë. Po? Edhe... E kështu e më takojë më rëmë rastin, më thotë gruja më nda mund telefon edhe. Numën e saj e morë neve, thosh, pëse ne mërë telefon, me që partije i e, thosh. Më i thosh, ose këtë partije, thosh, me i vajzë, ishtë i vajzë, në këpëta? Po. Edhe i thosh, unë, ku, numën e telefon e tërsh, da që e më policit, dhe dhe në cëj, me që partije, ti më që të samu ti, thosh. Unë jem e partinë demokratike, thosh, dhe kom qepë dhe më nda fësë, në shi, oj, japin të administrator e palatëve, temi, se këto në njofin e në i din. Po? Edhe kështu që nuk e di se si në edhe i punë, në kanë po, përkështu që... Kjo gjëtë shqetson, e? Shkolle, shkën kopshë, shkën kështu i në dështë. Telefonatët që të kanë mbritur nga forset politike të shqetsojnë? Po të shqetsojnë të kush partijë nuk pëse të namoni, po që unë u pëtoj për kipin tim, për dishëri, për shpirtin tim, me nuk jam për partinë demokratike, jam për me socialisme, nuk në bjeni kjo punë për zotin, në bjeni shumë kjo për të temë dhe ty në telefon. Ok. A të kështu që, a të shumë që mos të provokojnë edhe, ku i kanë gjithë të numër telefoni, se përnamojnë edhe flasë edhe fjallë si sosh për të polo, ose të bëjmë kështu. Po na ju lutim i shumë në rështi frikët jeshtë. Ok. Mirë, të falenderoj, të përshëndes për telefonatën, po ka ndodhur, morë shumë ka ndruar mesaj. Edhe për herë patë kom kapë, se ta? Okej, okay, këne i si, jemi pritur, në çdo moment që mund të kapësh linjën telefonit, jemi pritur. Morë për shumë ka ndruar, nuk është se më kanë shqetësuar shumë, vetëm një SMS-më ka ndruar, pra një forcë politike të shënë si ka kush forcë politike është. Le temi, sepse është përdorë kjo metodë që tha zëtëria. Përshëndetja, mirë mëngjesi. Urdhëroni, përshëndetje. Urime për emisionin. Të falenderoj për telefonatën, si të kam? Mirë, faleminderit. Më bëhet qefi, më thuaj. Edhe mu më bëhet qefi. Unë të shëtoshe këtë gjithë të donët i kanë mërë burit dhe mu më kanë mërë një 7 herë nga Partia Demokratike. Si të bësh, si të vëtosh, kur të vish, sa të botat dhe në bësh. Po? Dhe shimë të thonë drejten, unë të vëtoj... Për Ilir Mbetin.
Po s'kandidon ai, nuk kandidon. Realisht, realisht do të votoj për Ilir Metën, se na i duhet ti populli. Nuk kandidon ai, është president. Do të votoj për Gërdesin. Do të votoj për 97-ën, për 98-ën, për piramidat që i morën pare shqiptarëve. Po? Për vrasjen e 21 janarit, për gjithë këta do të votoj. Jo do të bëj thirrje popullit shqiptar, se populli din vetë, do të bëj thirrje gjithë njerëzve të mi ku i kam tën Republikën e Shqipërisë. Që të votojnë për gjithë këto që thash. Sepse duhet për të votu. Deshet falenderoj një punojës policie i cili shmangu një katastrofë në Tiranë para dy ditësh. Po, a një gjari Uzberishtit besoj, jo? Po, që si ishte në kretë detyres. Po. A ti, a i duhet falenderu që s'foli as i njëri për këtë person. As kam lidhe, as nuk e një farë, as të di nga orë. Drejtori policisë së shtetit e priti në takim. Urdra? Drejtori policisë së shtetit e priti në takim dhe letemi e falenderoj. Shumë. Po, zëdri. Je në komunikim. Jemi në studion, vjojmë komunikimin së bashku, vjojmë programin jesit shtubi ditës. Shojmë pak edhe rezultatën e sondajit për përse të marrë një tjetër komunikim, së të kemë vendosur të diskutojmë për përdorimin e dhënave personale nga forcat politike, debatin e këtyre ditëve të fundit, apo le temi edhe ta që njësë si patronazhjes paga shumë që ka një uri dhe informacione për bindjen tonë politike. Kryesisht pra, ata që jetojnë edhe punojnë në kryeqytet në Tiranë. Ju kemi pyetur, a ju duket i pranueshëm fakti që përdoren dhënat tuaja personale nga partitë politike? 691 vota deri në këtë moment në sondazh.tv, 38.4% thonë që po, është i pranueshëm ose nuk e kanë në shqetësim apo problem diçka të tillë, 52.4% thonë që jo, nuk është i pranueshëm përdorimi i dhënave personale dhe 9.3% kanë zgjedhur alternativën nuk ka mendim. Presim opinionin e radhës për të mos humbur kohë. Mirëmëngjesi, përshëndetje. Urdhëroni përshëndetje, na ndiqni përmes rrjeteve sociale. Mirë se vjen. Si të kam, ka ndonjë të re nga Vlora? Po jo, më vjen, kjo është si una bërin qik, era një ditë nga gugja si. Jo, në kisha nga këto qështjet politike se Vlora... Jo, ina na merë, alo, jam ina, thot, dhe për këtë obotosht. Ina? Ma ka marë ina. Po, kush është kjo ina? E, kështë që... Kush është kjo ina? Edhe, e dhipse e thashtë... Po? Sepse ja që na pas ka ndanë, ne i ka marrë PD-ja të gjitha të dhëna tona. Ja i ka marrë numërin tim. E kupton, këto të dhëna të andi, cilat banka kemi ne? Kemi nojnë bankë shqiptare këto në fakt? Kemi greke, italiane, kodiun, austriake, të gjitha dhëna të janë kemi dhëna tyra, po jo. Qa kërkoj këta të shumë, për këto dhere i kemi më shtetë. Jo, shiko, ne... Ata gjithoshin shteti komunist, dikush i ta shteti komunist, a i të mbante. Po, jo, ne dënat i kemi në tatime, në sigurime, tjere tjere, por fakti që i ka një parti politike, ose gjitha partit politike, në një farë mënyre, kjo është, në onë të shqetsona vë jo. Bjerë, shio, ani, onë të thash, ne i kemi dhe në andej, le këtu bërna vëndit që i kemi, edhe të përdojnë që ardua, mo nuk u pishpun. Si tha diku, shë unë jam i bindur e di për punë e votime, për unë e diku që e japë dhe pikë, e kam vendosur atë punë. Ani, shikoj i këtu që thonë për shumull, do edhi ajdute, edhi këshu. Të më thonë, për ku është akuzuar edhi për vjedhje? Për ku është akuzuar edhi për, jo se për i marakën, po e të ndë njerë, sepse për mua do ishte aji kushti 8 vjetë e ikë. Po, unë do them, tani, këta do na rotacionin, do na sili një ekip të ri, pa lokën. Fatmir me dy unë gjatë tani, do na sili Sali Berishën që na mori parat në të shtatën. Edhe Vlora e ka një kujtim madhor për atë Sali Berishën, e din fare mirëka. Të gjithë vlonjatë të paktëve, e di gjithë Shqipëria sepse u dojë. Po na bëri me ushtri, ishiti gjithë pasurin e kombit, prishi gjithë uzina fabrika që kërkojnë punësim këta të një Shqiptare të tu. A është e vërtet kjo, Andi? Dhe duhet të themi me vërtetësi. Qëfar merit e shkanë? Andi, e kam thënë dhe një ti dhe e themë, si e ka marë pushtetin Sali Berisha, apo e djata? Nuk është dhe memra. Dhe si e ka lënë, në qëfar gjëndi e ka lënë, Andi?
të bëjnë një analizë të gjithë, ta shikojnë. Prandaj po them, në fushat ka gënjeshtër tani, po nëse erdhi gënjen 40%, do themi, ta gënjen 100% tani. Prandaj ne nuk do të kthehemi prapë tek ajo ku ishim, ose seni kokë. Ne duam një të ri, duam një rotacion po me kë. Andaj e kemi thënë një herë me kë do sjellim prapë Fatmir me diu. Që del atje pa pikturpi ka vrarë fëmijë ka shuar fëmijë pa pikturpi me kë ti këtu thon për shkollën se kam dëgjuar diet tek story, qështë ajo, emision story, anej, e quditshme, qoban, shofer taksie, do nga bëj ligjet aty në parlament. Okay. Nuk e di për këtë ndjekur. E këtë ndjekur emisioni. Shumë pak e ndoj, klasë, me shkollë të mesme të diskutushme, anej, e kam bërë një emision, anej, këta do nga bëj, ne do nga drejtoj. Këta do nga drejtoj, anej, pra naj, kënë e dirama, të pakten, i ka të gjithë, mund të diskutuat shkollë e lartë. Po jo të diskutuar 8 vjeçare më randë, jetë nga drejtojnë aty jetë nga flasin, okay. Këni dhe nga gjurë. Okay. Mirë randë, ja e të ka nëshin ditë. Përshëndes, të uroj një ditë mbarë, nga qyteti Vlorës ishte telefonata, shpresim shumë, do shte që edhe koha motit të regulohet, edhe të shëjmë të pak edhe djelë le temi. Mirë më njësi, përshëndetje, urdëroni. Përshëndetje, desha jashtë temës, desha të bëj një lajmërim, ose më shumë denancim. Në shkollën e kuqe në Tiranë, dje para dite, ka hyrë një qeni malë, fëmijët janë të merruar, bas shumë kohësh me zi ka ardhur një policë, dhe unë si prind jam e të merruar, se fëmijët janë lemeritur. Dhe asë që mas, asë nga drejtoria, asë nga gjërë, nuk e kuptova atë pjesën. Janë të gjithë prindri dëshmitar që një qeni malë të hynë në obor të shkollës, kjo është e pa tolerushme. Kishte roja tja, qëfarë? Roja o mundua me sa prati mundësi, se qeni që duke shqy dhe zë rojen. Policia me zi e erdi një policë mas shumë kohësh. Të meroj gjithë mirë. Për të mora. E qartë. Uhej, mirë zënë, të falendroj. Êshtë një traumë për fmitë. Pa tjetër, ka të rritur që i kanë fobi qendë edhe largohen me vrapë, jo më fëmijët. Po qeni në bërë shkollës është e pa logaritur. E qërtë. Falimderit. Falenderoj, përshëndes për telefonatën edhe për denoncimin. E teksojnë fakt njërzit kanë fobiat ndryshme, ka edhe të rritur që i kanë fobi qendë, jo më fëmijët që është të si shtotë zonja me të drejtë. Janë trembur. Ndodhin edhe këto situata, këto raste. Përshëndetje, mirë mëngjesi. Urdëroni, mirë mëngjesi. Mirë mëngjesi. Alo, mirë mëngjesi. Përshëndetje, të gjyë shumë mirë. Përshëndetje, Dasho. Mënë se kam që kur ke filluar emisionin, mënë t'jali mirë, për t'je king t'jali mënë burë dhe. Që nge munduar, po jo është t'je që ka flux telefonada, shumë t'kërkoj ndjes sinjerisht që je munduar. Qartë, asë nuk e vëndë dushim atë, po ati pse më shtiu kur eshtë ja mua i Dasho edhe shqyu që më dole se do t'angrisja ditën me stres të papar. Po pse, më thuj, që më miraku ke? Po ja kam i mirak shtu, se në rrasë të dyre kishe këte, po të ta them në rrasë të parë. Po? Ure, unë se kuptoj, jo televizori juaj, dhe që e sesh televizori jot një, je i gazetar shumë ndërruar. Ma thuj? Se unë të kam, unë jo se flasë për herë, rrasë kam folur ku kam qia karantin, po nuk jam nga ta që flasë mjesë për mjesë. Po, kur nuk i pëlqen, po që e vla ku të dush, ka televizori e sa të dush, se kam të gjova aty që, jo televizori juaj, jo kështu, nuk e kuptoj me këtë milet. Dhe gjëja tjetër që më shqetëson me këtë temën që ke ti. Po. Ke i temë shumë të bukur. Po. Gjëja ti i dashur, se unë kam djalin, kam djemë sa ty, edhe Zotit Bekov të uroj me shpirt. Uroj shëndet, çdo të mire sukses edhe djemëve, më thuaj. Unë kam në patronazh edhe jam shumë i stresuar. Po. Se duen, nuk po e kuptoj. Duhem të hiqen më partizan se sa mua që monitorojnë. A kuptoj ku e kam fjallin? Jo, s'po të kuptoj shumë në fakt, momentalisht. Jo, a i që monitorojnë mua nuk është më partizan se sa unë. Po mirë, mund tjetë edhe kështu, po.
dhe e dyta, është një njeri që unë kam konflikt e interesash, unë s'fol me gojme, atë kam komshi për palë, po? A kupton apo jo? Po? Edhe më delë, ka dyta atje monitoron mua, që shkjo më dha, që shkjo më, unë se kuptoj. Një njeri që nuk, një njeri që nuk jep një lek taks shtetit, një lek taks shtetit, një lek, kurse unë jam taks pagus, të rjetën. Ma vjen shumë keq kush i ka bërë këto, edhe, edhe do ketë pasoja kjo punja, po të mund që do ketë pasoja. Të monitoroj një njeri që nuk i jep shtetit një lek. Më pra, të qenë më njërës... Këtë patronazhistin e paske fqinë, kom shi për balë, njëfë mirë. Po, e njëfë shumë bukur. Po? Shumë bukur e njëfë. Po, unë nuk jam njeri që ofendoj. Kupton, po, ai nuk ka surrat më të më monitoroj mua, që unë jam njëri që më njofin gjithu njaja dhe me heqin kapele, në kupton e bëjo. Mm-hmm. Më vjen shumë keq dhe jam i ofenduar, kush i ka ngritur këto gjëra, jam i ofenduar që unë jam njëri që shoh punën time, jam njëri që shoh familjen time, punoj, jam taks pagus, ai nuk pagun asnjë lek shtetit, asnjë lek, asnjë lek. Po? Dhe qim pikësa bat monitoron mua, është turp. Turp e faqja e zezë. Kush e ka bërë këte, pas të faqen e zezë. Okej, okay. Mirë, të falenderoj, përshëndes. Të përshëndes edhe unë për telefonarën, të rojë gjithë do të mirë, edhe njërë të kërkojnë dje, si e munduar për të ka për linjën e telefonit për minuta të tëra. Më vjen mirë që komunikua më shtjesht fluksi telefonatave, për ndajon në njërë shpesherë e them që bëhu një pjesë e programit e duke votuar në sondazh.tv dhe mbi gjitha duke në ndjekur pra në përmjet rrjeteve sociale. Komentoni aty. Përshëndetje. Mirë më gjesi, përshëndetje. Të lutem mos ma shkurto, gjithmonë ndërpret telefonin. Unë nuk e di a e ke personale apo jeni të porositur ju. E kam unë personale pa, me ju. Pa, të u themi më ngjezi, edhe miru papshim duhet të themi. Ta mbyllim dialog, jo monolog. Po pra, apo jo? Qofse se do bëjmë dialog, do të bëj dhe unë do një pyetje, jo vetëm të flasë është ti. Po bëm monolog, po bëm monolog, filloni ju edhe mbaroni kur doni. Jo, jo, dakord, dakord, pyetje pa diskutim. Okej, më thuaj. Shkëmbim, shkëmbim, edhe nëse ke edhe kundërshtim, mund të kundërshtoni, unë ndjek kënaqësi. Jo, dakord, nuk kam kundërshtim unë. Unë thjesht i quaj shkëmbim mendimesh ose mendime, le të themi jo të njëjta, të kundërta. Unë them që, unë them që demokracia në Shqipëri ka totalisht mbrapsht. Po. Unë shikoj një nxitim padurueshëm Tilirmec, një nxitim që shpreh një dëshpërim të madh. Është shumë zhgënjes, shumë përmitiv sjellet e presidentit Tilirmeta. Tilirmeta si nuk i takon absolutisht të sillet në mënyrë të tillë siç po sillet. Sepse përfaqëson shtetin, gjithë kratë e politikës. Partia Demokratike duhet analizuar për grabitet promocion fillim. Ka u kryu si parti e dhunshme, parti do të thosha mallkim për shqiptarët, që në fillim u kryu nga Sali Berisha dhe Majdari, fillon shkatëror gjithçka. U mbaj mend turmat fillestare, tim fillestare që erën kanë fëmijë, nxitën fëmijë nga Shkodra, vishin turma në qytetin e Elerës dhe Shkatrosh. Ishte shumë e dhunshme të shikojë që kjo turm diçte ishte porosit hapte dyqane shtetërore në atë kohë. Të rrëcoj komisariatet, do më than një sken anti-shtet fashiste, me një patopsi, me demologi se ne o sëllim qekun e barë, ne o sëllim atë pasurin, ne e dim se pasares në pushtet, Sali Berisha, shiti atë armatimet, ja shiti ati Arafatit 96 në erdhë tu dhe e kërsnoj Sali Berishës të sjellësh armët, po armët e Saliut kse morë miliona lek nga Arafati, në mjërë të shekur ato përfunduen në qatë, në Afrikë, edhe atje dolin ato markat e arkave të municionit shqiptara, e kuptona për jo. Dollarët e përdorur i ka përdorë ku ka dash Saliu, ku ndërtoj strategjin që të siguron të pushtetin, që jetën dilte Salbeshe dhe të arrestoj edhe Sudja, sepse bëni edhe piramide. Gojnë Marvoni është kryo si firmes piramidale Gjallica. Zëtri.
Edhe, pastaj tjetër, them që gjitha skenaret, strukturë, edhe Lulli është strukturë kriminale, bashkë me Ilir Metën. Jo strukturë kriminale, shqiptarët mund të votojnë si të duan, por unë i them që nëse duan, lokomotiva që ndërton Shqipërinë është Edi Rama, shqiptarët integrim e kuptojnë. Kur investohet në përtim të fabrikave, të rrugëve, të uzinave, të ndërmarrëve që provon vetë, jo për gdhenën në asistencë. Të falenderoj, të përshëndes për telefonatën, monolog e bëtë sërish, pra filluat flisnit edhe pse kërkuat dialog, pra e bëtë monolog. Më duhet marrë një tjetër komunikim shumë shkurtër dhe do të zhvendosem njërë me qarkullimin ato mjeteve, pra nuk ishim shumë kon dispozicion. Përshëndetje, mirë mëngjesi. Mirë mëngjesi, ju dy shumë mirë, cilë është opinioni juaj? Atëhere, mos të ndalimin të si që flasin të tjerët për para, për jo kriminel kyë, jo kriminel aji, unë ndalim të të dënat. Në lidhje me të dënat, kush e publikojnë, mendojnë që nuk e arriti qëllimin, sepse u venit shumë shpejt, ndoshtë nga që dhe nuk është e vërtet, po të hysh tek aplikacioni që qarkullon, dhe të provosh një qytetar të Tiranës, dalin të dënat e shumë viteve për para, dhe punësimet, del vëndi i punës e shumë viteve për para, pra nuk jam për këto zgjedhje, nuk është aplikacion që përdorit për këto zgjedhje, e para. E dyta, edhe nga Partia Demokratike, kur pyetën në lidhje me këtë, Zoti Këlliçi u tregua shumë i kujdesshëm. Dhe tha ne nuk marrim përsipër që të shprehemi në lidhje me këtë gjë, nëse ka dalë nga Partia Socialiste dhe nëse i kanë marrë nga Elbenia. Po? Dhe e fundit, së treti, që mendoj është rëndësishme, pa u bërë hetimi, e para njerë nëse ka dalë nga kjo parti që pretendojnë, dhe e dyta mënyra se si janë marrë, se ndoshta janë marrë dhe me vullnet të lirë. Po? Kështu që mendoj të janë tre çështjet më të rëndësishme. Okay. Për të diskutuar. Përdorimi të dënave varet pastaj nga mënyra se si janë marrë, kjo është më rëndësishme. Nëse janë marrë me vullnet të lirë, ato mund të përdoren patjetër. Okay. Ky është vendimi im. Mirë zonjë, të falenderoj, të përshëndes për telefonatën. Shojmë pak në këto moment rezultatin e sondajit edhe në pas do të zhvendosim me Eldin nga Taxi Lux Albania për qarkullimin e automjeteve këtu në kryo qytet. Kemi diskutuar prapë për një çështje që ka shkaktuar shumë reagime, shumë debat gjithë këtyre ditve, përdorimin e dënave personale apo patronazhistët që bëjnë thuajse çdo forcë politike, pra e paga shumë le të themi kjo deri diku edhe e vërtetuar. Por ne ju kemi pyetur në fakt a është i pranueshëm për ju përdorimi i dënave personale nga partitë politike, nga forcat politike. Deri më tani kemi 735 vota në sondazhin e ditës, pra në sondazh.tv. 39.5% gati 40% thonë që po, është i pranueshëm, nuk i shqetëson. 51% aversisht thonë që jo, që nuk është i pranueshëm përdorimi i dënave personale nga forca ndryshme politike dhe gati 10% kanë zgjedhur alternativën nuk kam mendim. Okej, zhvendosemi në këto momente me Eldin në rrugët e kryeqytetit për par pak qarkullimin, çfarë situate kemi në Tiranë gjatë ditës së sotme. Eldi, mirëmëngjesit, të përshëndes. Hëna dhe marta shumë e vështirë, nuk e di sot ka ndonjë le të themi dritë jeshile apo kemi sërish situatë vështirë. Andi, mirëmëngjes, të përshëndes. Aktualisht kemi ditë me diell, ditë pozitive për trafikun. Aktualisht ndodhem në rrugën e Kavajës, kam zgjedhur po rrugën e Kavajës për të dhënë një sensibilizim për ecurinë e trafikut në këtë aks kryesor që lidh kombinatin me qendrën gjatë gjithë ditës është problematika ndaj. Edhe në këto momente lëvizja kombinat pallati me Shijeta, ysberisht ish mistomame tre dëshmorët, ish parku autobusave ku jam aktualisht, ja ka dhe prezencë policisë rrugore, që do të thotë që është problematike kjo lëvizje e mëngjesit në këtë aks kryesor dhe me radhë. Kryqëzimi i Sinvjetorit i bllokuar, kemi edhe pjesën tjetër që lidhet direkt me kryqëzimin e fundit. Kryqëzimi Mjal Durit me aksin kryesor rrugës Kavajës me trafik deri në qendër. Po ashtu dhe e kundërta, qendër i Sinvjetorit me trafik ka probleme shparku të buzave dhe fabrika mielli drejt kombinatit në të treja kryqëzimet paraqitet problematike sepse pengon gjithmonë krahun e kundërt dhe normalisht krijon dhe proceden në krahun e vet problematik në krahun e djathtë për të tutuar drejt kombinatit. Lajmi mirë, Unazare qarkullon lirshëm, ka vetëm një fluks të lehtë
trafiku midis zonës Asirit dhe daljes jashtë Tiranës, por jo problematik një rreze jo më shumë se 50 metra me trafik dhe pozitive dalja nëpërmjet këtij segmenti që ka qenë më parë shumë problematik. Lëvizja autostrad Laprak ka probleme sa del nga tuneli, përballesh me trafik deri tek semafori Laprakës, i kalushëm deri pranë pallatit sportit Aslan Rusi dhe nga pallati sportit Aslan Rusi deri tek rreth rrotullimi Zoguzi paraqitet me trafik. Ndërkohë rruga Elbasanit 3 kilometra Sauk qendër na ka bërë të mundur që curia e trafikut në këtë zonë të jetë pozitive, të paktën e ëna dhe marrëdha ka qenë problematik në këtë zonë, qarkullohet lirshëm 3 kilometra fakultet ekonomik, filologjik, kryqëzimi liceu artistik drejt UNAZ-s është i kalueshëm. Ndërkohë mund të them për ecurinë UNAZ-s, Muhamet Gjollesha e konstatoi në krahun e majt me trafik nga kryqëzimi Mistrimshyri deri tek kryqëzimi Sidhetorit, por dhe kryqëzimi tjetër që vjen Pacardhës është Artan Lenja me shumë probleme dhe inxhinieria ndërtimit. Ndërkohë krahu tjetër i UNAZ-s, kryqëzimi Don Bosco-s me Minë 50, shumë probleme ka rruga Asim Vokshi, është nga Jordan Misja andi deri tek rreth rrotullimit Zoguzi, ndërkohë në ngjitje drejt farmacisë 10 kemi një ecuri të qetë. Në gjitha kryqëzimet vetëm Siri Kodra krahu i majt vjen me pak trafik nëpërmjet rrugës Reshit Petrela. Rruga Bardhyle lir në dyja kryqëzimet që ka ajo që bëjton qartë mjeteve Kongresi Manastirit dhe rruga Hoxhatasim. Ecën edhe bulevardi Zhandark ecuri normale, bryl kryqëzimi rrugës Elbasanit, qarkullon lirshëm, gjesh fishta, bulevardi Dëshmorët e Kombit, pallati me Shigjeta qarkullohet pa probleme dhe bulevardi Barancuri, Myslimshyri, dalja në qendër UNAZ-a vogël qarkullohet pa probleme. Llogaritë në këtë moment jo më shumë se 20.000 mjete, andi dhe kemi në Tiranë mbi 70% pozitive kalueshme pa trafik. Mirëndet, falenderoj na vemi që sot kemi këtë situatë till, presim ndërsa edhe lidhen e dytë. Faleminderit. Faleminderit dhe juve. Vijojmë me programin shtypi ditës dhe ju, rikthejmë pak në vëmendje edhe temën e ditës, çështën kryesore që kemi diskutuar edhe mënyrën se si është votuar deri më tani në sondazh.tv. Ju kemi pyetur, a është i pranueshëm për ju përdorimi dhënave personale nga partitë politike, apo le të themi edhe këtë çështje e patronazhistëve. Deri në këto momente janë 787 vota në sondazh.tv. Gati 40% thonë që po. Në një farë mënyre sipas tyre është e pranueshme që përdoren edhe dhënat personale apo nuk i shqetëson diçka e tillë. Diku tek 51% thonë që jo, nuk e shohin të pranueshme dhe janë shqetësuar për përdorimin e dhënave personale nga partitë politike. 9.5% kanë zgjedhur alternativën nuk kam mendim. Pasim telefonatat në studio, shfrytëzojmë edhe këtë hapësirë që kemi në dispozicion për të marrë sa më shumë komunikime. Përshëndetje, mirëmëngjesi. Mirëmëngjes. Të dëgjoj shumë mirë, cili është opinioni juaj? Opinioni im ish kështu. Pa pik turpi deli lirmeta atien me njerëzit. Po? Edhe do të vrasin njerëzit. Unë kam dëshirë atie ku votoj vetë. Po? Nuk kam nevojë të më mësojnë Luli, Monika, Iliri. Unë do votoj Edi Ramën. Edhe jam nën 77 vjetë, 8 vjeqe, edhe atë do votoj edhe se ndërpres fare. Pa pik turpi, pa pik turpi, të dalin Ilir Meta, edhe të thonjë aty të mini armat, mini këto, pa pik turpi, ku i ka fëmit e ti? Ku i ka fëmit? Fëmit i ka të larguar, në Monika, pa pik turpi. Oh. I këmaj drekë rrë hatë atijete, rrë. Zonjë, si të shduku, qëfar të ka përbështypje në këto fushat elektorale? Të premte në mbyllet? Në këtë fushat elektorale... Elektorale, po? Elektorare ishtë bërë shumë mirë, në regullë. Po, të deja trazur, po Edi Rama e ka bërë të shkëllqyër fushatën. Mund të kesh parë dhe t'jandi, apo jo? E ka bërë të shkëllqyër shumë fushatën. Mirë, zonjë. Unë do votoj një Edi Ramën. Dakord, dakord. Mirë, të falenderojt, përshëndes për telefonatën. E rëndësishme që shkoni votoni, edhe mesazhi në fakt që unë ja për gjithë shikuesit, telefonuesit, gjithë shqiptarët është që të shkojnë të votojnë. Votojnë për këtë duan, për këtë kenë
preferencën e tyre politike, për këtë kanë bindjen e tyre politike, por të shkojnë votojnë, të ushtrojnë drejtën e tyre dhe të mundohen pra le të themi që të sjellin në pushtet atë që ata mendojnë apo atë që ata duan. Përshëndetje. Përshëndetje. Urdhëroni, mirëmëngjesi. Alo, përshëndetje. Mirë se vjen në program, si të kam? Mirë, po ju? Mirë, në përgjithësi mirë. Më thuaj, të dëgjoj. Përse përket temës lidhje, sot nuk kam asnjë lloj mendimi. Nuk di se çfarë vlere ka, apo borë dhorat personale apo somore. Dhorat mund të marrësh ku dush për njerëzit. Nuk kam nuk për mua s'ka asnjë rëndësi. Po, ajo që bën përshtypje të opozitës, sidomos Monika Kryemadhi, Ilir Meta, Basha, i ditë tha Monika Kryemadhi, tha ne si opozitë morim 100 deputetë. Dërsa Basha tha 98, Meta tha para 3 ditësh morim 90, i bërë një mbledhje këtyre i pjesova i dilte se për 30 ditë 96 deputetë merr opozita. Kështu që opozita sot me Rama do të morri 20-24 deputetë. Nuk di se sa deputet ka Shqipëria në këto shifra, se nuk dalin 120, dalin rreth 200 deputet që do dalin nga sipas tyre parashikimeve. Se edhe Roma thot nuk do marrim 24 sa i ka dhënë Ilir Meta, po do të marrim ke 873, 74, 75. Pra i bie rreth 200 deputet duhet ka Shqipëria. Çfarë mashtrime kështu, çfarë budallije. Çfarë ke fushat idiote kështu? Edhe fushata duhet bëhet me kom tok, duhet bëhet ashtu me naja. Ka ish kisha për te, te falenderoj. E qartë. Mirë, të falenderoj, të përshëndes. Marim një tjetër opinion në studio, përshëndetje. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, Andi. Po? Alo. Të dëgjoj shumë mirë, më thuaj. Po mirë, dakon, përse të akot e më zhjithë të rëkë, si sa dhe këtë djali këtë burë për para, për mu pakën si ka, se të donat janë marë qysh, huha, qysh se kemi linë, donat janë fenomet e kështeti, nuk është të thonë në kamej, ku se dinë i problem malë. Për mu nuk ka në rëndësit malë. Po? Rëndësi ka, kanë disa punë tjere, me gjitha thonë edhe këtë punë të tjere, nuk janë të ukryë për sa që mu gjallë erë. E në qohë si ndështë i kryen ma vonë, se për qatje mu jo. Se ka 30 vite si nuk kom pa në i gjanë, ku se ditë që ka levish gjanë, nuk është e thonë që s'kan levish, kanë po kanë po të strada, kanë po palate, kanë përvesue vila, kanë përvesue qytete, do në po prënarë dhe kajtë Shqipëris, kanë marë e janë pasuru për veti dhe isa dhe bosi kanë donë matë pasuri, edhe pensionisti, si puna ime, në që se ka dhe një tjetër këshu, mjetët me 100.000 dhe ka tyre, ajtë se bëllë kajtë, dashtë hanë, dashtë desin, dashtë trejnë, dashtë mos jetojnë, dashtë aprekun pikat, dashtë dalin shirak. Që që ka një politik, ka një politik shkatruse, nuk merët gjanë dhe shëlloj, dashtë në se zaba, ata tjetë shkolla hy ka qeni, atje në gjami, shku ka e tjetër, si se nga i denuam, edhe 5 herë tjera pas ka qenë shpitalive, po është të lërgjë në shumë, dalë e ka të pisë. Prejtë që kanë ka gjëzitë, për qytetri shkonë e në gjami e herë, një zitu falë atje, tjetë shkonë atje mëtishe, tjetë i mëzë i verminat ati tjetë në shpije. E që më bënë mërë këta politikone kanë shtyrë, se vetëm qa jonë të shpenzuar të lekë kopë, për mua jonë kopë të shpenzit. Dakord, mirë, të falenderoj. Përshëndes për telefonatën. Presim tjetër opinion, do t'jeti fundit për mëngjesin e sotëm. Mirëmëngjesi, përshëndetje. Urdhëroni, përshëndetje. Nuk është problem patronazhistët. E dikush ishte problem. Kush? Druri që vuri Saliu me dru. E ke parë me dru. I mirëte në furgona, i vriste edhe gratë me shqelma në barkë janë vrarë. Edhe thesët me mjëllë si. Që ndante Ilir Meta. Në para 4 vjetës në Qelepias, a i ndau shapka, 1.26, 1.36, para 4 vjetës. Kjo është problem. Po ato, e ja punë. Bilet, një e lësë isma kërkoj mua para... Qëfar të kërkoj? Kartën e identitetit. Kartën, Se ke problem të ajapësh? Nuk e kam problem fare, sa to janë si gjitha shënjat ati,
s'ka ashtu. Kjo është problem që fut drurin. Sali Berisha futi drurin. Jo ato, futi drurin në popull. Edhe ka për të fituar se Edi Rama ka për të fituar, ka bërë ndryshim rënjësor në këtë vend. Vetë mos kesh sy. Lere ka vajen dhe Shkodrën ta votojnë ata aty, mire kanë. Pes mera i. Këti nga dërgoj mercenarët e Shkodrës nuk merë në juga i. Ta ketë të vdekur. Se okay. Dhe lekët e firmave tona, unë kam qërë në emigracion atere, më i kënë gjitha to lekë 5 milion e në parë në Kecenaj dhe të Gjafere, më i kënë lekët në veri erdo një morën, toshin, se unë isha në emigracion, po okay. Toshin të gjithë njerëzi që u morën me makina i kënë me thasë në veri lekët tona. Dakor, që a i smerë këtu. Të përshëndes, falenderoj për telefonatën, jam sinqerisht në limita, kështu që shojmë pak, rikthejmë pak në vëmendje si përfundim edhe rezultatet e sondazhit. Ju kemi pyetur që a është i pranueshëm për ju përdorimi i dhënave personale nga partitë politike apo çështja e patronazhistëve që e kanë pasur për partitë politike kryesisht edhe ato të mëdha. Në 814 vota që ndjen këto më në sondazh.tv, 39.2% thonë që po, ledhemi është i pranueshëm, apo nuk i shqetson kjo situatë, 51% thonë që jo, nuk është i pranueshëm, dhe ndoshta i shqetson për dorimi dhënave personale, dhe gati 10% kanë zgjedhur alternativën, nuk kam mendim. Vionit votoni në sondazh.tv. Nga këto mene me Eldin, përshëndes edhe njërë, shoqen lëvizje, kemi ende situatën pozitive, apo ka ndonjë problematik në këtë lidhje dytë? Andi të përshëndes sërish, aktualisht ndodhem në rrugën dëshmor të Katëshkurtit. Është një segment që lidh zemrën e Tiranës, pra Sheshin Wilson, me kodrët e liçenit, me situatë pozitive, vetëm problematik është rrethrotullimi pran kopshtit zoologjik që erë pasere dhe gjatë gjithë ditës pothuajse akumulon situatë trafiku. Ndërkohë, Andi kemi një, mund ta klasifikoj lidhjen e dytë pak problematike, më shumë duhet të ndaloj për një analizë për zonën ose nga lindja e Tiranës, pra zona Dajtit, duke ardhur për UNAZ, zonat si Ali Demi, Xhamliku, Vari Bamit, shkolla bashkuar drejt farmacis 10, kemi zonën Gjeftize Keko, nga zona Fresku deri tek rruga Bardhyr, pra pjesët që afrohet gjithmonë UNAZ-s, kanë trafik të rënduar në këto momente. Përfshirë lëvizjen për balë martejnë dhe këtë të ri, dhe të kryzimi rrugës Elbasanit, 1 km² është si distancë, paracitet e blokuar, dhe këtë nuk po arrito ta zbuloj ose ta bë një analizë më të detajuar për këto zona, si Xhamliku drejt UNAZ-s, kemi të blokuar lëvizje në rrugën Kongresi Manastirit, nga Spitali Fëmijëve drejt UNAZ-s të duan 15 minuta dhe distanca nuk është më shumë se 200 metra via jirore. Pra këto zona ka një ndikim të jashtëzakonshëm në këto momente me trafik. Përfshirë pra dhe Bulevardi Zhandark që është i bllokuar. Ndërkohë, do t'i kthehem zonës perëndimore të Tiranës, pjesët hyrëse. Lajmi më i mirë për mendimin tim është rruga e Durrësit, nga autostrada fundi i cilës mbaron, pra, kur mbaron autostrada, drejt e rrethrotullimit Zoguzi. Semaforin tjetër që ndodhet për ball me degëzimin panditarda dhe vazhdimi drejt qendrës po nga rrethrotullimit Zoguzi, është i kalueshëm. Rruga Elbasanit, qarkullimi 3 km pa trafik, sa u qendër, pa u ditë ekonomik, filologjik. 3 km pa trafik, sa u qendër, pa u ditë ekonomik, filologjik, dhe kryzimi Ismail Qemalit drejt Bulevardit Bajramcuri është pa trafik. Dhe drejt rrugës George Bush, sepse rruga Elbasanit më shumë lëviz drejt rrugës George Bush. Mund t'ju themi Andi për lëvizjet në UNAZ që kanë dominuar pak, është pjesa më problematike në Tiran, kryzimi Don Bosus me Mine 5, farmacia 10-5 kryzime, tre prej cilave janë me shumë trafik. Është Siri Kodra, kryzimi parë është Asim Vokshi me Don Boskon, ka probleme Siri Kodra dhe rruga 5 Maj. Ndërkohë, pjesa tjetër e UNAZ-s poshme qarkullon lirshëm dhe llogariten në këto momente mbi 30.000 mjete. Pra 10.000 mjete më shumë se lidhja parë. Andi dhe kemi i Tiranë 50-50, pra i ndryshim pak të mbi 30% që ka pësuar situatë trafiku dhe më shumë ajo që unë do të zbuloj me kalimin e kohës trafikun që ndodhet në linjen Tiranës. Pra lëvizja Dajt, UNAZ ose rruga Bardyl ka precedentin më të rrezikshëm në thojza për trafikun në Tiranë. Pra më përpara ka qenë UNAZ-re, hyrje e Tiranës, lëvizja kombinat, pallati me gjitha, tani është transformuar në një lëvizje tjetër
më zonat si Xhamlliku, këto pjesët që i afrohen me unazës sipër me problematike dhe një shqetësim i madh për këtë zonën e kodrave të liçenit artificial është ky rrotullim që bën këtë zonë shumë të ndërlikuar, jo vetëm në këto orare, Andi, por gjatë gjithë ditës rrotullimi i kopshtit zoologjik është një problematik dhe trafik i rënduar për gjithë banorët të sukses. Unë punoj të Shishuicë dhe 50% e punës që unë operoj në ditë, kam marrëdhënie me disë këti segmenti që pëthuaj se është gjatë gjithë ditës i karikuar me trafik. Eldit, falenderoj shumë dhe të urojnë ditë mbarë. Falimderit dhe juve.